zemër se mu shejtani. Krui, o qytet i bekuar, prite Skënderben, po vjen si pëllum i shkruar të shpëtoj më mëdhen. Shqiptar, lirinë nuk ju asolla unë, atë e gjeta ja këtu midis jush. Ndaja lash Turqin, sepse dua Shqipërinë, se kur themi Shqipëria, kemi thënë Perëndia. Perëndia dhe Shqipëria janë si nëna dhe e bia. Ndaj ta duam Shqipërinë, si që do nëna fëmijën. Hamza! Surprise! I Hamza! Surprise! Unë gjuhem Ylli Mesha, jam nga qyteti Vlorës, dhe kam ardhur me këtë performancë për Skënderben. Faleminderit. Ylli, mirë se erdhe. E vetë nga gjë që kam kështu në mënyrë se si na erdhe, është që le të gjej shkak dhe arsye për t'i thënë shqiptarëve gëzuar festën e bukur dhe madhështore të flamurit më të bukur në botë, festën e pavarësisë. Dhe faleminderit që e solle në imagjinatën e shumë njerëzve, nuk dihet se çfarë trupi dhe çfarë fytyre ka pasur Skënderbeu, ti solle një Skënderbe vlonjat dhe unë e shijova shumë. Faleminderit. Faleminderit. Unë personalisht e shijova shumë performancën tuaj. A sikur do thoshe e kam njohur Skënderbeu. Atë kam njohur unë. Veshja shumë e bukur, ju shumë i bukur, me një fytyrë tipike me këta sytë e kaltër të mrekullueshëm, me një energji shumë të veçantë. Unë për veten time e dua Skënderbeu në Albania's Got Talent. Për mua është po. Ylli, për mua ti sot je një Skënderbe me të gjitha atributet që ati ne i kemi dhënë. Edhe për mua është një pop. Mirë. Si pse mu krijuan një përshtypje që keni kohë gjatë që bëni vetëm Skënderbeu, nuk di pse më erdhi ajo. E shijova shumë, më pëlqeu shumë edhe nga unë një po. Faleminderit.